50 persona, dhurues të rregullt të gjakut, që me plot kuptimin e fjalës mund të quhen edhe heronj të heshtur të qytetit, sot u nderuan me mirënjohje dhe dhurata simbolike nga organizata e kryqit të kuq në Gostivar. Njëri nga ata kishte dhuruar gjak 75 herë me radhë dhe kryesonte në listën e gjakdhuruesve, ndërkaq 5 persona kishin dhuruar nga 50 herë, 8 nga 25 herë dhe 36 qytetar nga 10 herë ishin përgjigjur thirrjes për gjakdhurim vullnetar. Kështu deklaroi doktor Besnik Zeqiri, kryetari i organizatës komunale të kryqit të kuq në Gostivar, i cili theksoi se gjakdhurimi vullnetar paraqet nivelin më të lartë të humanitetit sepse dhuron diçka nga trupi yt për diken që ka nevojë e që ti nuk e njeh as pak. Me gjakdhurimin bëhet diçka shumë e madhe, do të thonë dikush mund ta kuptojë se është diçka shumë e vogël, por në humanitet më të madh se dhurojsh diçka, domethënë është gjak dhe kur e dhuron nuk e din se kush do e marr, domethënë nuk ka humanitet më të madhe se kjo pjesë, domethënë dhurojmë pjesë nga trupi jon pa e ditur se cili do e marr dhe kjo është një vlerë më e lartë e humanizmit. Sot organizata komunale e kryqit të kuq Gostivar ndan mirënjohje dhe pllakat për 50 dhurues, të cilët janë 36 mirënjohës kemi me ka 10 dhurime gjaku, 8 mirënjohës me 25 herë dhurim gjaku, 5 persona me mirënjohje për 50 dhurim gjaku dhe kemi një mirënjohje për një person i cili ka dhuruar 75 herë dhënje gjaku. Gjithashtu në veçanti ne do japim një mirënjohje edhe për shërbimin e transfuziologjisë si partner kryesor për zbatimin e programit vjetor në fushën e dhurimit të gjakut. Të gjithë gjakdhuruesve ju uroj shëndet dhe shumë suksese në jetën e tyre. Për ta nderuar këtë organizim dhe sidomos dhuruesit vullnetar të gjakut, i pranishëm në ceremoninë e ndarjes së mirënjohjeve, ishte edhe ushtruesi i detyrës, kryetari i komunës së Gostivarit, Valbon Limani. Ai tha se komuna që drejton ai do të jetë gjithnjë në mbështetje të aktiviteteve që organizon kryqi i kuq, të cilët bashkë me njësinë e transfuziologjisë po bojnë një punë shumë fisnike në drejtim të sigurimit të gjakut për njerëzit që kanë nevojë. Besoj se komuna gjithmonë do të jetë partner i organizatës komunale të kryqit të kuq, të cilat bashkë me të gjithë aktorët tjerë, bashkë me institutin e transfuziologjisë, punojnë në këtë akt kaq fisnik i cili ndihmon të gjithë nevojtarët ku ka nevojë për gjak. Besoj se në postëm javët në vijim do të organizojmë edhe një ngjarje ku do të dhurohet gjak në komunën e Gostivarit dhe shpresoj që sa më shumë të punësuar, por edhe qytetarë të përgjigjen këtij apeli që atë ditë të cilën do ta organizojmë këtë ngjarje të ketë sa më shumë gjakdhurues. Dikush nga dhuruesit që u nderuan kishte arsye të madhe që kishte vendosur të bëhet gjakdhurues, e dikujt tjetër nuk i duhet asnjë arsye, por thjesht vendosën t'i bashkohet zinxhirit të njerëzve të mirë që për të ndihmuar të tjerët në dispozicion vendosin edhe gjakun e tyre. Kënaqësia ime ka qenë që jam bërë dhuruese e gjakut. Shkaktar ka qenë gjyshja jeme në 15 vjeçare kur kam qenë nuk kam pas mundësi t'i gjej gjyshes gjak. Në 17 vjet kam filluar të jap gjak, edhe rregullisht jap gjak. Inshallah kam shpëtuar shumë jetë. Është mirë ti dhuruesi i gjakut se shpëton jeta njerëzish. Kina dhurat nga Allahu shpirtin dhe të ndihmojmë njerëzit tjerë. Humanitetin këtë mënyrë shprehet. Sa do pak tapon një kontribut. Njofton nga vetja. Është kënaqësi të ndihmosh njerëzit të cilët janë në nevojë për dhurimin e gjakut dhe bëj apel të gjithë njerëzve të cilët e ndjejnë veten të shëndosh që të ndihmojnë në çdo rast dhe në çdo moment. Dhurimi i gjakut është një humanizëm dhe prandaj apeloj në përgjithësi që të shtohet numri. Mesazhi që përcjell ky aktivitet dhe të tjerët që organizon kryqi i kuq është që çdo njeri që gëzon shëndet të mirë të dhurojë gjak për njerëzit në nevojë për këtë lëng jetik.